Në kuadër të projektit të lufta kundër bullizmit dhe ekstremizmit në sistemin arsimor në Shqipëri, ditën e sotme në ambientet e shkollës Babdut Karbunara, është mbajtur një aktivitet në të cilin morën pjesë nxënës dhe mësues të kësaj shkolle. Aktiviteti synon nxitjen tek të rinjët, respektin dhe ndihmën ndaj njëri tjetrit, duke dhënë shembuj konkret. Ka qenë në drejtoresha e shkollës Brunilda Canja, e cila na ka folur më tepër rreth këtij aktiviteti të zhvilluar dhe rëndësisë së tij. Aktiviteti zhvillohet në kuadër të luftës kundër bullizmit dhe ekstremizmit në sistemin tonë arsimor në Shqipëri. Është një projekt i cili bazohet në bashkëpunim të ngushtë në partneritet me Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinis. Është një projekt i cili bashkëfinancohet nga Bashkimi Evropian dhe Këshilli i Evropës. Rezultatet e pritura të këtij projekti është të gjejmë mjetet më efektive për të luftuar bullizmin si një fenomen i cili është i përhapur dhe në shkolla. Në përmjet përmirësimit të aftësive edukative të profesionistëve, duke rritur një urit dhe kompetenca se si të parandalojmë dhe si të meremi me rastet e bullizmit dhe ekstremizmit, rritja e ndërgjegjësimit mbi çfarë është bullizmi, si ndikon tek fëmijët dhe cilat janë pasojat e tij, si mund të parandalohet, rritja e ndërgjegjësimit dhe njohurishtesë në shkollë, komunitet dhe nivel qendror mbi pasojat e bullizmit dhe ekstremizmit në sistemin ton arsimor. Janë trajnuar 10 mësues nga shkolla Babdut Karbunara, shkolle zgjedhur ndër 21 shkolla pilot për këtë aktivitet. Në muajin nëntor do të trajtohen edhe 15 mësues të tjerë dhe deri në maj të vitit 2018 shkolla jonë do të konkludojë me një dokument strategjik për luftën kundër bullizmit dhe ekstremizmit. Aktiviteti do të përfundojë me një marshim të nxënësve të shkollës tonë deri në qendër të qytetit, të veshur me bluza dhe me kapele, me thënie përkatëse mbi bullizmin, njëkohësisht do të shpërndahen fletë palosje prej tyre në mënyrë që të rrisim ndërgjegjësimin dhe në komunitet. Ndërsa psikologja Migena Bakiu pon se në ditët e sotme ky fenomen është shumë i përhapur dhe kjo ndikon në formimin psikologjik të rritjes së fëmijës dhe roli i psikologut ka një rëndësi të veçantë në shkollë. Në shkollën Babdut Karbunara ne jemi duke zbatuar një projekt që prej majit të këtij viti dhe ky projekt ka synuar me aktivitetet e tij rritjen në ndërgjegjësi për këtë fenomen në shkolla. Fenomeni i bullizmit tashmë njihet dhe ka marrë, po themi, vëmendjen e gjitha institucioneve në nivel lokal dhe në nivel qendror për shkak të pasojave që ai ka, pasi është një fenomen që haset në fëmijëri dhe shtrihet deri në përfundimin e gjimnazit. Në fakt, sjelljet e fëmijëve që bullojnë shpesh keq kuptohen me një personalitet, po themi, të shprehur dhe me një personalitet me tipare ekspresive. Por në fakt, ky fenomen nëse adresohet herët, ndihmon fëmijët që të kenë një fëmijëri të qetë dhe me sa më pak pasoja në fazat e tjera të rritjes. Roli i psikologut në shkolla në identifikimin dhe adresimin e rastit ka një rëndësi shumë të madhe sa i përket menaxhimit të rastit në momentin që ai referohet, por gjithashtu dhe sensibilizimit të nxënësve në shkolla. Tashmë prej disa vitesh ne i kemi adresuar disa tematika në vit këtij fenomeni dhe aktivitetet cilat kanë synuar pikërisht këtë gjë, ndërgjegjësimin e nxënësve, të mësuesve dhe të prindërve. Por ky projekt synon që jo vetëm të trajtohen rastet, por shkollat ketë politikat veçanta të cilat çdo vit po themi ndryshojnë dhe monitorojnë për hapin e fenomenit dhe çfarë vëmendje ai do të ketë gjatë një viti shkollor. Për këtë arsye, jemi themi të privilegjuar që si shkollë, si gjimnaz, që jemi përzgjedhur në 21 shkollat në rang vendi, ku aplikohet projekti. Shpresojmë që vitin tjetër strategjia të integrohet në politikat e afatmesme dhe afatgjata të planit vjetor të shkollës.